Jam nga Struga, nga liceu i Ohri, në fakt, që i kam pak shtu me vëmendje dhe me nostalgji, dhe pse prap do shkoj se këtu jemi, por gjithsesi një vend shumë i bukur realisht, edhe shumë i qetë dhe shumë i pastër, i ka gjitha të mirat. Dhe nga liceu i Ohrit, kthehemi këtu në studion ton për të vazhduar tani misionin e radhës. Me muzikë sa herë, herë Kollan, herë Xhamadan, e kënduar nga Nexhat Osmani, si dhe Bëj thirrje zemrës, e kënduar nga Motrat Mustafa, janë disa prej kryeveprave të krijuara nga Agron Jashari, tekstshkruesi i cili del për herë të parë publikisht në këtë intervistë. Shkrimi shumë teksteve për artistet që sot janë të njohur për publikun janë Pongadora dhe Mendja e Agron Jasharit. Ani pse emër jo i njohur për publikun, por shumica e stradës e dinë se për kë bëhet fjalë. Her Kollan, her Xhamadan e kënduar nga Nexhat Osmani si dhe Bëj thirrje zemrës nga Motrat Mustafa janë disa prej krye veprave të krijuar nga vet Agroni. Her Kollan, her Xhamadan, vishën ka me të rataman, her si zog, her si plumb, me më provu nuk e me mbru. Her Kollan, her Xhamadan... Si kur fëmim ka përqy që gjithmonë diçka, qoftë një urim, qoftë një përshëndetje, qoftë një letër, gjithë shka një ndjenjë me përshkruar, me përshkruar me një mënyrë pak ma të zgjedhur, me fjalë ma të përzgjedhura, ma të bukura, jo thjesht vetëm aty për aty me fjalë që të vinë për momentin. Edhe qysh në fillim, qysh si fëmijë, shkollë fillore, hartimet e mia i përzgjedhte, mësuesi gjithmonë i përzgjedhte si ndërma të bukurat, edhe ndërma figurative. Inspirimi vjen shumë shpesh nga shumë çka. Mjafton një fjalë e dëgjuar me kalimsi ose një titull filmi ose titull gazete ma hap një diapazon, më duket se dikush po më vjen, po më lajmëron, më bjen një tub fjalë. Tër jetën e tij ka kushtuar dashurisë që ka ndaj shkrimit. Atë që e përjeton dhe e ndjen, e shpalos në një fletë të bardhë. Pas shumë poezive të shkruara, 2005 ishte viti suksesit për të. Po, nga ajo që di unë edhe nga transmitimet, nga shikimet edhe nga ajo që e dëgjoj, një ndërkohë në këtë ma arktuse, që dëgjot, që më pëlqen edhe mua, është kënga e Nexhat Osmanit, Her Kollan, Her Xhamadan. Edhe vetë kërë kam bërë tekstin, kam qenë një gjendje shumë me emocionet mira. Kurse për një tekst me ma domethënie, me ma mesazh të fuqishëm, menoj se kam disa, po njëra ndër ato, ose dy nga ato që më pëlqejnë, është kënga që e kënoi Motrat Mustafa, një këngë që titullohet Bëj thirrje zemrës, që menoj që ka një mesazh të fortë edhe që për secilin nga ne, ose një këngë në gjatit të quhet Kur ke dashuri ke të gjitha. Vetë këngët janë qetësim për shpirtin, teksa Agroni i përpilon ato, ndjehet tjetër njeri, pra i përmbushur. Ani pse puna me artistet nuk është lehtë, por një problem të tillë nuk e pati Agroni. Me artistët gjithmonë ndodhin gjëra të bukura, është shumë kënaqësi, është një ndjenjë jashtëzakonshme kur jemi një artist të mirë fillt, edhe vetvetiu është një gjendje energjisë së lartë. Unë, për shembull, sa herë kem pas me punu me Remzi Osmanin dhe me Nexhat Osmanin, kem kalu jashtëzakonisht mirë. Remzia ka shumë ide edhe shpesh herë ne kemi bërë gjanat bashkë, kemi shku në studio, nga një herë për një kohë nuk në ka ardhë në mendje një shprehje e caktume ose një rime e caktume, po gjatë bisedës ty mundue me bën njërën që kemi dashtë, kanë ardhë aty për aty, pa prindë ndoshta gjatë bisedës lirë, pikrisht atëherë kërës jemi sforcu, atëherë ka ardhë shpreja duhur, ose një refreni duhur, ose një hyrja për një përfëndimi një teksti. Gjithashtu, Agroni është fitues si çmimit të parë me poezinë Mos ndalo marshimin. Po, njëra nga poezitë
është për shembull mos ndalo marshimin, me cilin kam fituar një çmim, apo i vetvetja, apo buzo, nuk mund t'i dalloj vetëm një. Janë së paku janë 7 ose 8, të cilat edhe unë kur i lexoj, mi japi një mesazh dhe më bëjnë, mi kujtojnë disa gjëra që i kam harruar. Gjithmonë boja shikimin tek pika, synoje majën, prit e qastin, mos vono dhe fillo rrugëtimin, dhe për asnjë arsye më mos e ndal marshimin, kur doherë ti e vetëm 20 vjeç. Kur bëhet fjalë për personat më të dashur, nuk mund të kursehemi nga lotët. Edhe për Agronin, ajo që e bën të dalë në një botë tjetër emocionale, është kur shkruan për nënën e tij. Edhe pse shkruan për të, asnjëherë nuk mund t'i lexoj ato poezi. Në përgjithësi, artistët, njerëz që merren me artin, janë njerëz të ndjeshëm. Edhe më duket një kompozitor i madh e ka një shprehje që ku thotë se me jep një dhimbje dhe t'ju ajap një kryevepër. Shumë gjëra më emocionojnë, pavarësisht nëse unë i kam thënë, sepse edhe ato që i kam thënë unë menoj, edhe është fakt që ato janë nga mençuria pa fund e të madhit Zot. Ai shprehet për mes neve, çdo gjë që e themi të bukur dhe të duhur. Kam disa poezi, ka dhe thënje të cilat unë vetë i kam shkru, po që më emocionojnë. Një poshkrimi ma është një ese, një shkrim, që më ka ardhë me shkrua para disa viteve. Atëherë nëna jam e ka qenë gjallë, po ai titullohet Zemra një nëna flet nga parajsa. Edhe është një shkrim edituar, është në internet, një faqe, edhe asë njëherë nuk kam mujtë me e ledzu, pa unë më cjenu, edhe sa herë këmë dashtë me ngushlu vetën e kam ledzu. Agroni vazhdon që lapsin dhe letrën të mos i largojnë nga dora, ani pse kohën e ti të lirë e kalon edhe në biznesin e ti, që e kasi mekanikë.